kushtuar Unaza që Luizi dhuroi Kiarës. Luizi ka surprizuar Kiarën duke propozuar për martesë në mënyrën më të sikletshme të mundshme. Edhe pse e prekur nga qëndrimi që kishë mbajtur, Kiara pa hezitim pranoi të ishte në krah të tij. Mësohet se Unaza e diamantit që Luizi zgjodhi për Kiarën kushtoi plot 2500 euro.